Kasum, Efendi Limani është i lindur në vitin 1906 në fshatin Bresant të komunës së Sharrit dhe ka vdekur në moshën 100 vjeçare, gjegjësisht me 13 ditor të vitit 2006. Mësimet e para i ka filluar tek Mulla Isak Kuklibegu, kurse mësimet e mëtejme i ka vazhduar te Mulla Mehmedi Bresanës dhe tek Mulla Recep Recepi, ku është diplomuar në medresen e Prizrenit. Mulla Kasemi do të mbetet sinonim për kontributin e dhënë në rrugë të Zotit. Shërbimi i tij për afër 80 vite angazhim padyshim se do të mbetet prej rasteve të ralla. Më njëherë pas diplomimit në medresen e Prizrenit ka filluar punën si imam në fshatin Zabërç, komunë të Pejës për 10 vite, pastaj në fshatin Plajnik, komuna e Sharrit, pastaj në fshatin Drenos të Zatriqit, komuna e Rauvecit 9 vite, në fshatin Zërc, komuna e Rauvecit 2 vjet, fshatin Atmaç, komuna e Prizrenit 9 vite dhe në Hoç të qytetit, komuna e Prizrenit për 18 vite rresht. Për vitit 1969 do të shërbej në fshatin Leskovec, komuna e Prizrenit për 18 vite të tjera, edhe pse i pensionuar në vitin 74, Mulla Kasemi nuk do të ndalet në shërbim të popullit dhe të atë dheut kryesisht në edukimin e gjeneratave të reja në dashurinë ndaj Islamit dhe po kështu në dashurinë ndaj atë dheut, me çast do t'i vënë në gjumë dhe nga i pushteti atëshëm serb, dhe i cili do ta torturonte në forma qofshin ato fizike dhe psikike. Tortura, të cilat nuk do të ndaleshen me të dhe do t'ja burgosin edhe gruan e ti shtatë të zënë me pretekstin se ishte mbuluar dhe fatkesisht nga gruja e ti më pastaj do të linë të posat liroj nga burgu. Për 4 vite ka shërbyer imam në fshatin Hoç të Vogël, komuna Rauvecit, pastaj ka qenë imam për një vit në xhamin e Hoça Madhës Prizrenit dhe për një vit e gjysmë në xhamin e Osmanit, po kështu në Prizren dhe në shumë vendet e tjera duke shërbyer vetëm për Ramazan. Ata të cilët sot janë gjallë kujtojnë punët e mëdha që kanë bërë në shërbim të Islamit dhe në shërbim të atë dheut, sidomos në edukimin e të rinjeve, në përkushtimin dhe misionit të tij, në mirëmbajtjen e xhamive dhe me seriozitetin e treguar në çdo drejtim. Mulla Kasem Limani do të mbetet njëra nga figurat më të spikatura në qytetin e Prizrenit dhe më gjerë. Ai ka vdekur në moshën 100 vjeçare në vitin 2006 dhe më pas ka lënë 3 djem dhe 4 vajza dhe shumë nxënës të cilët kujtojnë me mall mësuesin e tyre. Ndërka që një pi i ti, Enes Limani, tani më imam në xhamin e madhe të dëshmorëve në Tusus dhe i cili llogaritet si nxënës i fundit të tij dhe ai ka ndjekur hapa të gjyshit të tij si shumë nxënës të tjerë të Kasem Efendi Limanit. Me këtë rast, me këtë përkujtim, kështu ka theksuar ai. Edhe pse i pensionuar në vitin 1974, Mulla Kasemi nuk ndalet se shërbyeri popullit veçanërisht në ndërgjegjësimin dhe mësim besimin e të rinjeve. Në ndërgjegjësimin, në atë dashuri me çrast forcat serbe kohë pas kohë do ta torturonin në forma të ndryshme, qofshin ato fizike apo psikologjike. Torturimi nuk do të ndalej vetëm me të, por do t'ja bashkë burgosin edhe bashkëshortën shtatzan, e cila dhe do të lindë sa po të liroj nga burë. Edhe pse në trysni në parreshtu të armiqve të popullit shqiptar dhe të Islamit, Hoxha i ndjerë nuk heqdor nga misionin e shërbim të Islamit dhe të atërë. Kështu për 4 vite të arshme do të shërbej në fshatin Hoçë e Vogël, komuna Rovecit. Figurat e atë dheut dhe të këti niveli do mëzdo se ndërojnë dhe sot, prandaj ata burra mbi të gjitha kishin dhe fej dhe atë dhe, dhe duhet të ndërojnë, ka theksuar kryeimami i Bashkisë Islame në Prizren, Ali Efendi Vezaj. Mi për një qënë që e ka dhe shumë Mulla Kasemi. Këta e këndizu dhe të rejdo hazalarve tjerë. A i këtë në të njëve ta që duke të pabesu shumë, po në kom besu dhe në vazhdimësi kemi komunikuve. Si fati ti o kënë me i dashë për gjallarët më të rinjë. Edhe kjo si fat i të kanon për masat aty në rëthanave në mëllë, që jo rralë herë hoqë a thotë, po bëhet i të lejme po ma zërgani, aty se sletë u mojë kërë kush pëqenë nga, asë kur pëqenë, se sletë, s'ponë të rëthi. Mulla Kasemi ka ditë me i shumë gjeneratës në një sensë në bashkëmijët madhe. A jetë vjetëre që të kanon për shqipje për periudën sa ka shërpyrë në Skovec, ka thonë kur sa pas për në bafonë. Edhe të shkushoj në Skovecit, se të Skovecit me të sa të të në shërpyrë, në atë kohë kur ka shërpyrë, Mulla Kasemi me të vërtet, të shmeshku u prej të në Skovec. Jo sot me asfalt, jo sot me këtë infrastrukturë, por me hecë në kohë, e me arë të poshtë, me i barë dërru, kjo konë punë e këto ka bonë, këtë nuk është, se që qënë rakej ma detë, si me letë pak dekën me një tuë ma tepër, po këtë me jesi mërë, në shka së nejme për Mulla Kasemi në jesi mërë. Figurat e këtila detare e fetare do të ndërohen si një shembull se si duhet në kote të anishme, sepse falë mundit dhe vizionit të tyre, tash Kosova e gëzon lirin.